profesion, nuk kam përfaqësuar mbi 20 punës policie. Nuk e kam parë njërë sindikatën t'i mbështesë si këta. Është komplet inexistente për mua. Që ka marrë në këto ka marrë 10 pafajsi. Policëve janë shkel të drejtat nga ajat e zhëja. Sindikatën nuk e kam parë kur më vëllai, shikojnë vetëm në fund muajit kur u merren 7000 lekë, 10000 lekë sa ju marrin nga rroga për sindikatën. Keni që në dijeni të këtij rasti zoti Fishta, sekretar i sindikatës? Po flet në informacion gabum se sindikata deri tani ka pas një problem me territorin e përgjithshme, sepse ka e kam konkretë të që thashë se kam parë kur në klientë tim, se kam punë me policinë. Të shpjegoj një fakt. Dhe ata më kanë thënë se vetëm te fundi muajit e shikojmë sindikatën, që na mungojnë 7000 lekë. Sa mungojnë me rroga se janë anëtar të sindikatës dashur pa dashur, e kanë bërë me ligj. Ja, do të jetë mbi baza punëtare, që është vetë taksova me ligjet. E kanë kthy, e kanë kthy detyrueshme. Ka qenë se shumë detyrim detajet të rastit si fillim, më pas të flasim a funksionon as funksionon sindikata. Sindikata duhet të jetë kurrë as duhet funksiononte. Ble, të lutem, do rikthehem përsëri tek ty, po të gjej me zotin Fishta, se e kam në Skype. Vjen keq se nuk ka informacione nevojshme personi që qytet. Dakor. Sepse po duan. Po ju kemi ju këtu, mund ta saktësoni. Shumë bukur, po ne po i themi konkretisht që asnjë nga ato që i thot ai zotëria, këtu nuk i kanë alu qoftë edhe një, sepse në qoftë se i nalohet një personi, një punojës i policie, dërt kotizacionin, atëherë i legitimohet sindikata që ta mbrojnë atë person. Zoti Fishta, ne nuk kemi mbledhur sot për të folur për sindikatën. A keni pasur ju informacion, pambarësisht nga çmimi të bledit, po për rastin konkret, keni pasur ju informacion? Për rast... sepse ai e ka mbajtë të fshehtë gjithë këtë procedurë. Nuk është ankuar në sindikat, sepse ne në momentin e ankimimit ne ja provojmë atij të gjithë asistencën juridike deri në marrëdhënien e këtij procesi, qoftë disiplinor, qoftë në rrugë gjyqësore. Do me thënë, duhet të ankohej në sindikat që ju të kishit mundësi të kishit dieni apo të jepnit një suport? Aja, bëtë varimin me shpizimin dhe... E ka këtë suport, e ka të pashtu. Kushdo që jashtë tanku, ne kemi rastet edhe i kemi... Po s'qau fëmija si jep nëna për tyri një, sindikata. Edhe unë, kemi këtu, mas 7 vjeqë, tëpse dijet që procesi zgjatë shumë, një proces gjysor qoftë edhe për një punojës policie, si për gjithë qytetarët e tjerë, shkon nga 5 dhe 7 vjetë për të... Po mirë, keni ju një qëndrim, keni ju një qëndrim për procedurën që është ndjekur ndaj të ndjerit Arben Pjeqi, që në fakt për hirë të zvërtetës është shumë e trisht, por nëse ne nuk do t'ishim përballë faktit të humbjes së jetës së tij, mbase nuk do ta dinim kur, që ai është përjashtuar për një rast të tillë dhe mbase raste të tilla si shta bledi mund të kenë një trajtim tjetër, duke marrë parasysh edhe gjendjen në cilën është policia. Ne kemi parë histori që policia janë të inkriminuar në krime shumë të rënda dhe vazhdojnë të jenë në detyrë, dhe kemi raste edhe si Indjeri Pjeqi që për një debat me komshiun dhe për një vendim gjykate për këtë rast është përjashtuar nga radhët e policisë, gjë që mund të ketë sjellë edhe presionin mbi të. Si e shekti këtë rastin e ti? Ka një praktikë, e përmendi edhe zotëria në fjalë, ka një praktikë që për gjithë punojës të policisë që bën shkelje, pardon nivelit shkelje që jenë, fillon një procedurë disiplinore. Dhe në momentin që fillon procedura disiplinore, aty në rrënë dhe sindikata që afron asistencë në këtë procedurë. Pra, në gjitha nivellet, sindikata është prezent për cilin do që e kërkon këtë. Dhe këtë kërkese ka është individuale kërkese. Ne nuk mund të shkojmë të mbrojmë një punojës policie që ofësa i nuk e kërkon të mbrojtje. Por ka punojës policie që e prakojnë asistencën në sindikatës, ka të tjerë që e mbrojnë edhe vetë. Që që i në rasti konkretë, ku ka shkeljen? Dhe teritoria standartëve duhet njoftoj sindikatën për gjitha rastet që ka në procedim disiplinor. Tu qalon edhe një pjesë e informacioni që duhet marrë në sindikata, kjo informacion nuk vlerësohet nga teritoria standartëve dhe nuk informohemi për çfarë rastet ka në shqiptim dhe ne pastaj i kontaktojmë të punojës policie dhe ju afrojmë asistentët. E kuptoj, do me dhënë me pak fjalë, sindikata është inexistente. Jo për fajnë tuaj, po për shkak të gjithë të rrethanave që ne shqibuam. Sindikata është e plot më në fund muajt. Të zbatimit, të proceduar. Të zdo policë.